E ka dërguar për kthem pa provimin e mbikëqyrësit. Po pikërisht. Për kthem ne kemi një kompani kontraktuale që përkthen, për shkak se materialet që janë voluminoze në anglisht ose në gjuhë tjera ose materialet që duhet i përkthejmë në gjuhën serbe, e kemi të kontraktuar një kompani që bën përkthimin. Në këtë rast kishte të bëjë për një tekst të një punëtori të ACS. Dhe me një punëtori të ACS, unë i kam dhënë detyrë që të shkruaj diçka për punë. Që është zotë Dëbroshi? Për punë, jo, ka qenë një punë tjetër. Kurse zotë Dëbroshi ka dërguar për punë? Dërgu, edhe ajo ka ardhur në gjuhën angleze. Edhe punëtori ka shkruar shqip, jo ka shkruar anglisht. E ka shkruar anglisht, po. E pastaj duhet përkthyer në shqip. Edhe ka çuar për përkthim në gjuhën shqipe, edhe unë kërkesën për përkthim e kam në shkruajtje refuzim. Për shkak se një punëtor për punën që e bën në institucion duhet të shkruaj në gjuhën amtare. Amtare. Ndoshta i ka ardhur malet me bë copy paste në internet e me gjetë me shkruajt, po tash ajo është e papranueshme për mua. Tash sa për informacion ishte edhe praktik marrë, që të qohën të për këthem. Për këthem, për këthem materialin e huj, materialin tën, atëre çka, përse cilin punëtorën të paguaj edhe një përkthys, për shkak se punëtorit pi vjen me letë shkruin gjuhën angleze, për shkak se u mësu më herët i bëj raportet. Kështu që masi që u refuzu kërkesa, me në shkrim refuzim, prap ka shkun në përkthem, edhe ka arë fatura për atë përkthem. Do nuk është marë parasysh refuzimi juaj? Jo, jo, edhe është prap, më tëmë qesharak, është prap qesharak, se gjatë kohës kër është bëa ankesa në këshill, pecitoj, më thonë, ankesën ka qenë që unë e këmë dërgu në aprovim të drejtori për gjithshëm, për aprovimi tina është vetëm formal, se na gjithmoni i qojmë në përkthem. Tash, a e keni refuzu në kohë, zodi po, po. Ebe? A e keni refuzu në kohë, pra, që të mos shkohët, a duhet shkoj kërkesa për urëktim të ju që të aprovoni, para se të dërgohët? Është formë standarde, nëse e shek kërkesa në formë standarde kërkohët në shkrimi, në shkrimi, në shkrimi drejtorit, për me dërgu. Ajo, është një arsye pëse egziston forma. Thash, edhe njerë për përseriti, nëse kishë ndodhë për pakujdesis, do shtë edhe mund të leroj. Po nëse kërkesët unë e dërgoj të drejtori, por drejtori ka veç formalisht me nënshkrujt, për shkak se ajo nuk ka nevoj... Pra në këtë rast minot autoriteti i drejtori? Jo, po ajo është nuk e di që farë funksioni. Tash, normal që drejtori përgjithshëm duhesh me caktu një standard. Se ai standard do të vlej përgjith, edhe është standard. Dhe normal prej asoj pambarësisht që u këthy kërkesa, ajo ka pas një efekt, ajo vrejtje ka pas një efekt. Nuk kemi përkthem ma të stafit që shkru në anglesht e qënë përkthem gjuhë shqipe. Ajo ma nuk ka ndodhë asë njerë. Shuma ishte 37 euro, dy gëna po? Ishte 37 euro, po shumat financiare, sidomos shumat financiare, përse cilin person që i punën në institucion shtetror, do të ti që financat jënë një shmëri. Nëse nuk, se me danë nuk është të rëndësishme, a i hargjën 30 ose 300. Po që qështet financiare duhet me egzistu një regull financiar për shpenzimin e paras publike. Po që ndoshta edhe pse u kërku një vërejtje është pikrish për shkak se ka pas të bëj me shpenzime financiare, ose kosto financiare a i gabim. Pra nuk, edhe, nuk ishte që ju po shkonit pas zotit Dobrosh vetëm sa është pjesë qënësore po, sindikatës? Kur qëllimi, po mëri, kur qëllimi të shkohet mas dikuj? Për sa është njeri kryesori sindikatës? Po sindikata edhe këto, thet, nuk thet që thët, mu nga ka ndëshku, na jemi sindikat përshka këse përna ndëshkan drejtori. Cëtë jenë kërkesat e sindikatës që nuk i ka plëcu drejtori. Nëse në raport të shkruun edhe që nuk nga ka marrë për bazën regulore, për e vërteta është që nuk e di edhe pse avokati poplit nuk ka kërku fakte prej neve, se ajo regulore asë njerë nuk u aprovu. Të që popullim edhe për një raport të cili përmban gabime, shumë gabime, sigurisht që kur të kemi kohë dhe të shikojmë edhe a ka ndo një shkelje që ndoshta të adresojmë prapë të avokati poplit, përshkak se është shkrujt një raport. Zato, ka pasur një përgjigje nga njësia.